Debati për shfaqjet e prezantuara në kuadër të festivalit mbarkombëtar të teatrove vijoi edhe sot pa kohë para ndarjes së çmimeve. Miogjini i gjendur i vetëm si kritik në këtë festival e kishte të pamundur që të shprehte mendimin e tij të vërtetë. Ndonë se kishte shumë vend për kritika dhe sugjerime, por ajo që u vure ishte se të gjitha shfaqjet kanë qenë në një nivel mesatar. Derisa aktoria Zamira Kita, ndryshe nga artistët e tjerë, pranoi se shfaqja e saj, ku edhe është vetë drejtoresh, vetë vrasësi, kishte problematika në skenë. Shfaqja jonë ka shumë problematika nëse nisemi të flasim për një teatr që si do të ecë më tutje. Ajo është puna jonë, ne duam, por ne na e do dhe një fëmijë që i ka lindur me probleme. E dua shumë punën time, por ka shumë problematika shfaqja jonë. Një pranim i tillë bëri që diskutimi për shfaqjen pasuese të teatrit Migjeni Gumari Babastasit të kishte një tjetër nivel. Drejtoresha e teatrit Migjeni në Shkodër kërkoi që artistët të ishin më të vërtetë mes tyre. Mu më doni ty më thanë, qa më mungën, qa i mungën trupës teme, për me pru trupën teme, më falni që flasë kështu, me pru trupën teme dhe nivellit i burrit këto. Dhe pak e politizuar, jo pak, por pak se shumë. Një, e dyta, gjykoj Altin që orkestra ishte shumë bukur banda, por duhet ishte përdorur mbasem shumë. Regjizori i shfaqjes Altin Basha në fjalën e tij u shpreh se tekst shqip i shkruar nga Gjergj Fishta. Si trashëgimi kulturore të mërzitshme e rëndësishme për të dalë në skena teatrore shqiptare. Ky nuk është festivali mbarkombëtar i teatrit, sepse ky festival ka lënë jashtë të gjitha produksionet e pavarura teatrore shqiptare. Është një gabim konceptual i festivalit. Të marrësh të gjitha teatrot publike, ti rrasësh në një festival duke mos pasur parasysh kualitetin e veprave që thret, për mua është një gabim. Do ta quaja veten time me faj, nëse do t'i afrohesha një projekti apo një tjetri. Nuk arrita dot të ndërtoj grup selektiv. Edhe kritiku Josif Papagjoni e shikon një problem të madh të gjithë hapësirën tonë të organizimit për mendimin kritik mbi shfaqjet. Vëmendja ka ikur, indiferenca dhe shpërfillja është totale. Njerëzit janë limontin, shpesh i mbulon meskiniteti, nuk kanë dëshirë për përpëlidhje dhe përpjekje intelektuale. Me të vërtetë ashtu është. Kritiku e ndjen vetë në ushtë ku shprehet. Se di vetë kritiku. Askush se do kritiku. Sonte në mbrëmjen orë 23:30 në ceremoninë përmbyllëse të festivalit do të ndahen dhe çmimet.